Revista Gjermane Spiegel në tekstin me titull Miqtë Europian të Kremlinit në edicionin e saj online trajton demonstratat në Beograd në mbështetje të politikës së presidentit rus Vladimir Putin dhe kërkon një përgjigje për pyetjen, cilat janë arsyet për këtë dhe çfarë loje luan këtu presidenti serb Aleksandar Vučić. Në fillim të tekstit autori Walter Mayer shkruan, sikur të kishte një çmim për një qytet në Europë që mund të ofrojë këtë ditë spektaklin publik më bizar, Beogradi do të ishte me siguri në krye të listës. Së bashku me flamujt rus, portretet e Putinit dhe kryqe druri, mira vetë marshuan të premte në përkryer qytetin serb për të shprehur solidaritetin me krerët e Kremlinit dhe mbështetjen për luftën e tyre agresive kundër Ukrainës. Duke u përpjekur për të shpjeguar këtë fenomen, autori kujton lidhjet tradicionalisht të afërta të Serbisë me nënën Rusi dhe me popullin vëllazëror ortodoks në lindje, por përmend gjithashtu se e gjithë kjo tani po vjet në provë. Kjo flet thuhet më tej në artikull për bishtnimin e presidentit Aleksandar Vučić. Nga njëra anë ai është për integritetin territorial të Ukrainës, por në të njëjtën kohë nuk dëshiron të bashkohet sanksioneve të Bashkimit Evropian kundër Rusisë. Ai nuk e kritikon qartë luftën e dukshme agresive, duke u referuar marrëdhënieve të posaçme të vendit të tij me Rusinë. Autori e quan Vučićin kukullar të talentuar që i lëviz telat nga lart dhe kujton se në fillimet e karrierës së tij politike ai ishte nxënës i kriminalëve të luftës si Radovan Karadžić, Vojislav Šešelj dhe Slobodan Milošević. Për vite me radhë ai u mbështet nga kancelaria gjermane Angela Merkel dhe deri sot ai prezantohet me sukses si një ndërmjetës mes botëve, si politikan që ekuilibron me mjeshtrim mes të fuqishmëve në Bruksel, Kremlin dhe Pekin. Por në të njëjtën kohë ai nuk i përgjigjet pyetjes se në cilën nga këto botë ai dhe populli serb ndihen si në shtëpinë e vet, thuhet në tekst. Kjo me siguri ka të bëjë me zgjedhjet presidenciale të 3 prillit, ku kundërshtar serioz është i shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe, Zdravko Ponoš. Prandaj Vučići duhet i shpjegojë tani elektoratit të tij pse aleati i tij i vjetër Vladimir Putin shtetin fqinj paqësor Ukrainën po e përmbyt tani me bomba dhe granata, shkruan autori. Deri tani janë përdorur kryesisht argumente nga e kaluara e afërt. Rusia në vitin 99 protestoi kundër bombardimeve të NATO-s ndaj Serbisë, por nga këndvështrimi serb ka edhe arsye shumë pragmatike për të mbështetur politikën e Putinit, shton Mayer. Gjatë takimit të nëntorit në brigjet e detit të zi, Putin i premtoi Vučićit furnizim të shtuar me gaz me çmim të favorshëm. Pas takimit, presidenti i Serbisë pranoi se i ka kërkuar Putinit trajtim më të mirë. Opinioni publik me mbështetjen e madhe mediatike të gazetave besnike të Vučićit është në krah të presidentit. Sondazhet tregojnë se 2/3 e qytetarëve serb kanë një qendrim pozitiv ndaj Putinit. Në disa gazeta madje u shfaqën tituj të tillë si Ukraina pushtoi Rusin, kujton autori. Në të njëjtën kohë ai tërheq vëmendjen se në Bruksel janë shumë të irrituar me sjelljet e tilla serbe dhe se shprehin keqardhjen që Serbia nuk i bashkua sanksioneve, gjë e cila redukton ndjeshëm shanset për antarësimin e shpejtë të Serbisë në Bashkimin Evropian. Por kjo është situata në të cilën e ka çuar vetveten Bashkimi Evropian, mendon Walter Mayer. Që prej shpalljes së shpejtë të pavarësisë së Kosovës në vitin 2008, Serbia ka një rol kyç në gjetjen e një zgjidhje të qëndrueshme paqësore për Ballkanin Perëndimor. Vučić e di këtë dhe e përdor me shumë sukses. Ai forcon gjithnjë e më shumë sundimin e tij autoritar në Serbi, ndërsa në të njëjtën kohë në skenën ndërkombëtare paraqitet si ndërmjetës i ndershëm në lidhje me Kosovën. Sipas mendimit të autorit, kjo ecje diplomatike mbi vezë përbën gjithnjë e më shumë një kërcënim serioz për sigurinë në kontinent, gjë që shihet edhe në Bosnjë-Hercegovinë. Me mbështetjen ruse dhe serbe, loja gjithnjë e më serioze me zjarrin e Milorad Dodikut po kërcënon të shndërrohet në një zjarr të vërtet. Vazhdimisht përmendet mundësia e shkëputjes së Republikës Srpska nga Bosnjë-Hercegovina, gjë që do të rrezikonte të gjithë rendin post-Jugoslav të pasluftës, të vendosur me mundim, mendon Mayer, dhe fakti që Vučići, presidenti i një vendi që është kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, deri sot nuk ka marrë kritika serioze nga Komisioni Evropian, nga kreu i shtetit serb mund të kuptohet si shpërblim për politikën e tij cinike, përfundon gazetari i revistës gjermane Spiegel, Walter Mayer, përkthyer nga Deutsche Welle. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.